Sot është një ditë shumë e bukur për Kuçovën. Sot është një ditë e bukur për Lësinë. Sot është një ditë e bukur për gjithë të rinj dhe të reja, të cilat kërkojnë dhe meritojnë përfaqësinë dinjitore. Ne sot prezantuam Aurelën si kandidate për deputetën në qarkun e Beratit dhe si pjesë e listës së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Aurela është lindur, është rritur, është shkolluar në Kuçovë, ka vazhduar studimet për psikologji, është specializuar në psikologji klinike, organizacionale. Edhe pse e re prej vitesh e ushtron profesionin e saj me shumë kompetencë dhe mbi gjithë është një figurë shumë e dashur për publikun. Bashkëngjitja e Aurelës në ekipin fitues të Lëvizjes Socialiste për Integrim tregon edhe një herë misionin dhe vizionin e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të ndërtuar Shqipërinë në mënyrë të tillë që Shqipëria të jetë shtëpia e gjithë shqiptarëve, të jetë shtëpia e rinjve, të jetë shtëpia e rejave. Tashmë është e qartë që rilindja e ka varfëruar Kuçovën. Rilindja e ka shkatëruar gjithë qarkun e Beratit. Rilindja i ka përzënë të rinjt dhe të rejat e Kuçovës në migrim. Rilindja i ka kthyer të rinjt dhe të rejat e Kuçovës gjithë qarkun e Beratit në azilant. Ne jemi sot këtu për të kthyer besimin, për të kthyer shpresën dhe së bashku me Aurelë dhe me gjithë ekipin fitues të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ki bëjmë thirrje gjithë të rinjve dhe të rejave, jo vetëm Kuçovë, jo vetëm Berat, por gjithë Shqipërinë, për të bërë pjesë e ndryshimit të madh, për të votuar Lëvizjen Socialiste për Integrim 25 prill. Në mënyrë të tillë që 25 prilli të jetë vërtet një ditë referendumi për të cilë shpresën dhe besimin në Kuçovë, në Beratë dhe në gjithë Shqipërinë. Faleminderit.